Arsit Gerbeti është kapiteni i Vllaznisë U18 që sapo është shpall fitues i turneut ndërkombëtar Shkodra Summer Cup 2025. Urime Gerbeti. Faleminderit. Një kapiten që në harkun kohor të 10 ditëve merr në dorëzim dy kupa. Kupa e parë ishte me ekipin U19 në Tiranë, në turneun e famshëm ndërkombëtar, dhe tashmë në tjetër turne, por edhe ky shumë i rëndësishëm. Po, po, shumë, shumë i fortë, si ai në Tirana ky këtu. Finale ishe shumë e fortë, por ja dolme, ja dolme me sukses dhe arritëm me çu këtë trofe. Një kapiten i kënaqur me këtë sukses të ekipit? Shumë, shumë i kënaqur. Sidomos ndeshja finale ishte shumë luftarake. Po, po, luftume shumë ekipi që kishim Përballë ishte një ekip shumë i fortë, i mirë teknikisht dhe i fortë fizikisht, por ja dolëm me sukses. Natyrshëm se turneu i fituar në Tiranë ka qenë i nivelit shumë më të lartë, por edhe ky i kësaj radhe në Shkodër, që u organizua nga Shkodra Sport Event me drejtues Jetmir Podgoricën, ishte me pjesëmarrës me ekipe me shumë nivel, sidomos ndeshja finale. Po po si atje edhe këtu shumë ekipe të forta, edhe shumë lojtarë cilësor kishin shumë ekipe. Gerbeti, në aspektin personal, ky sezon apo ato të mëparshmet, si kanë qenë për ju, a jeni i kënaqur me atë çfarë keni dhënë për Vllazninë? Shumë i kënaqur, sidomos në sezonin e fundit, tek U19-ta, me profesor Elvis Plorin. Shpresojmë të kapim ekipin e parë sa më shpejt. Aty janë synimet, objektivat, patjetër, në fakt edhe vetë trajneri Plori, pas fitimit të kupës në kryeqytet është ndalur tek ju, duke ju vlerësuar si një lojtar që meriton, meriton skuadrën e parë. Shumë i kënaqur. Si për atë turne edhe për këto, shumë i kënaqur. Shpresojmë të si të kapim Kjo kupë, por edhe ajo fituar në Tiranë, për kë shkojnë? Ka ndonjë dedikim? Për dedikim veç familjes edhe vetit, kaq... Urime, Gerbeti për këto dy kupa dhe suksese në vazhdimësi. Shumë faleminderit edhe juve.